incident që ka të bëjë me Tahir Zemaj ishte provokuar nga Tahir Zemaj që zona Dukagjinit të mbështeste Rrugovën si negociator në bisedimit me ambasadorin Hill. Antarët e shtabit të përgjithshëm, përfshirë Bisnim Zyrapin, erdhën në Dukagjin për ta parandaluar Bukoshin dhe Zemajin që të ekzekutonte këtë kontroll. ZPS pretendon se zoti Thaçi i inkurajoi antarët e UÇK të luftonin në thonjse kundër të gjithë atyre që kanë respektuar shtabin e përgjithshëm, por të respektonin urdhët e vet Thaçit dhe siç të vartësit e tij e kanë kuptuar këtë mesazh dhe zbatuar atë. Ky pretendim është i bazuar në udhimin e shtabit të përgjithshëm në Dukagjin në fillim të shtatorit 1998 dhe ai analizohet në paragrafet 141-145 të dosjes prodhimtare të Thaçit dhe për të kursyer kohën nuk do t'i përsëris këtu. Megjithë këtë, si përfundim, incidenti që ka të bëjë me Tahir Zemaj ishte provokuar nga Tahir Zemaj dhe përpjekjet e Bukoshit për të sinjstruar UÇK-n për ta marrë kontrollin nga farkut e të gjithë Kosovës, kryesisht të zonës së Dukagjinit, dhe që zona Dukagjinit të mbështeste Rrugovën si negociator në bisedimet me ambasadorin Hill dhe jo Adem Demaçin që kishte qenë zgjedhja e shtabit të përgjithshëm. Antarët e shtabit të përgjithshëm, përfshirë Bisnim Zyrapin, erdhën në Dukagjin për ta parandaluar Bukoshin dhe Zemajin që të ekzekutonte këtë kontroll dhe zoti Thaçi nuk ka përdorur dhe as kanë nxitur përdorimin e dhunës kundër askujt. Edhe një herë duhet nënvizuar se Bisnim Zyrapi ka qenë i pranueshëm. Për sa i përket përkthyesve, përkalojmë në diapozitivin 171. That Thaçi made a significant ZPS më pas argumenton se Thaçi ka bërë një kontribut të ndjeshëm në KP duke mos parandaluar, hetuar apo dynuar të tjerë. ZPS-ja thotë që aktivitetet kriminale janë aprovuar nga Thaçi apo nga shtabi i përgjithshëm, por nuk ka prova për këtë. Ai theksion dëshminë e W0448, i cili nuk ka pretenduar se zoti Thaçi ka lëshuar apo miratuar urdhra për aktivitete kriminale. Më pas ata citojnë incidentin e Qirzin, por nuk e mbështesin këtë pretendim për arsye të cilat i kemi thënë. Kalojmë tek 173